Embra ma, kjo histori më ndodhi rreth 2 muaj më parë, ku shkova tek fqinje për të ndenjur. Fqinje nuk ishte në shtëpi, dhe fqinja kishte veshur një fond të shkurtër mbi gju, dhe geta ngjyrë lëkure. Ajo ishte e bukur, me flokë të gjata kafe. Tashmë e kisha kryer atë punën një herë, dhe tani pata rastin ta bëja përsëri me të. Dhe kështu ishte historia në detaje. Komshia më luti për një kafe, dhe unë i thash po. Kur ajo po bënte kafën, unë mendohesha se se ta filloja punën. Ajo erdhi dhe vendosi në tavolinë në sallon kafën, dhe unë e pyes nëse më ka vënë sheqer në kafe. Ajo thot, jo, por unë e pi me sheqer. Ajo shkoi në kuzhinë të merrte sheqerin dhe më tha se kishte mbaruar. Prandaj, shpejt, do të shkonte poshtë pallatit të blente. Në rregull, i thash on. E pyeta për burrin e saj, se ku e kishte. Më tha që e kishin thirrur në punë, dhe s'do vente deri në mbrëmje. Mirë, i thash, dhe ajo iko. Unë nxora shkopin dhe fillova ta prek me dorë, derisa u nxeha, dhe më erdhi lëngu që të derdhem me qëllim. Unë derdha lëngun e tundur në kafen e saj. Kishte shumë nga lëngu im, që i vendosa në filxhan. Erdhi fqinja solli sheqerin, ndërsa ajo po më mbushte sheqer në kafe. I thash, e ja ullu dhe të pim. Tani ajo u ull dhe filloi ta pi kafën e saj. Kur vërejti, diçka të qudeqme dhe më tha, qfar ke vendosur? I thash, e ja, këtë të tregoj. Ajo u ngrit në këmbë që të largon të filxhanin, dhe unë dola pasaj. E kapa nga mbrapa dhe e shtrëngova nga të pastër. Ngre mini fundin. Ja ula pagetat dhe të voglat. E kapa shkopin e ngritur dhe e futa nga dalë në zogun e saj. Ajo protestoi pak, për ndërsa on i futa gjithnjë e më shumë në zogun e saj. Ajo u shtrëngua edhe më shumë, dhe pastaj unë shtyva shkopin tem të madh deri në fond. Kështu që unë ja kryva atë punën asaj për 20 minuta. Qëndruam kështu për rreth 1 minutë në atë pozicion, dhe nga dalë i anëzirë shkupin nga zogu, dhe lëngu derdhet nga zogu në këmbët e saj. Kishte shumë lëngë, dhe kështu unë e shtyë shkupin e një losor për sëri në të, por në të pasme këtë herë. Ajo nuk e donte këtë, dhe unë teksa u nxeha nga mini fundi i saj dhe getat ngjyrë lëkure. Shtyva me forcë shkopin e ngritur. Ajo filloi të bërtas nga nxehja dhe vërejta që do të derdhe. Prandaj ja derdha brenda gjysmen dhe të pasmen e saj dhe gjysmen në zavë.
e mbusha të tërën plot. Dhe kështu ne qëndruam në atë pozicion, edhe një minut. Unë nxjerr shkupin tem dhe lëngu fillon të dal jashtë. Unë ulem shpejt në kulltok dhe ajo kthehet dhe më thot, të mbush gojën e saj. Dhe kështu ajo shpejt më kapi shkopi dhe filloi të më tonte pak. Pastaj e futi në gojë. Ajo po e lëpinte, pastaj filloi të dridhet përsëri. Dhe kështu ajo e lëpio për rreth 10 minuta dhe unë filloj të derdhem në gojë dhe ajo e përpio. Kështu unë ja kryva atë punën në tri vendet ku ajo kishte hapësirë. Dhe kështu pim kafe tashmë të ftohtë. Dhe ajo gjithashtu piu kafen e saj me lëngun tem. Dhe kur e kujtoja që ajo po e pinte atë kafe, shkupi em unë zej për sëri. Dhe shpejt ja bëra për sëri në zogun e saj të bukur. Pas asaj kishte kaluar shumë kohë dhe më tha të ekja sepse do i vente burri. Dhe unë i mora të gjitha gjërat e mia në mesin e tyre, edhe të voglat e saja, që ishin të qullosura, dhe ika në shtëpi. Kur shkova, i mora në dorë dhe fillova të marr erë, po nxehesha prapë, me qenë se isha i lodhur jashtë mase. Më bëhej prap ajo puna, dhe kështu i thash komshies të vente të këpudrumi i ndërtesas, sepse i kisha marrë diçka gabim, dhe duhet të ja ktheja. Ajo erdhi dhe ja bëra atë punën edhe një herë aty, dhe tashmë e kisha harxhuar të gjithë lëngun tem për atë ditë. Tani, me komshien e kryem atë punën, sa herë që ajo ka mundësi. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni kanalin subscribe. Faleminderit që na ndoqët.